Italisë, i cili ka mbritur sot për një vizitë zyrtare në Tiranë, ku u nënshkrua edhe marrëveshja e mirëkuptimit mes Shqipërisë dhe Italisë dhe sigurisht për të afruar mbështetjen edhe në sektorin e bujqësisë në vendin tonë. Mirë, do të ndalemi në të tjera zhvillime dhe të tjera lidhjet drejt për drejta, ka një zhvillim edhe të minutave të fundit, përsa i përket edhe ngjarjes që ndodhi mbrëmjen e djeshme në Lezhë, ku kanosja e një të riu ka bërë që tashmë të vendosen në të vjetën, pra nga një person dhe dy të tjerë janë në kërkim. Është ky informacioni pra që mbrin nga qarku i Lezhës pas operacionit të policisë, është ngjarja që ka ndodhur pra mbrëmjen e djeshme. Pra, ku kanos një 23 vjeçar dhe më pas u aksidentua, policia ka arritur të arrestoj një prej personave të dyshuar, ndërkohë që dy të tjerë janë shpallur në kërkim. Është zhvillimi që vjen nga policia e qarkut të Lezhës, sjell në redaksin ton nga kolegu ynë Elvis Hila, për të kujtuar se si ka ndodhur kjo ngjarje, ku tentua pra të vritej një i ri, ku dyshimet e para ishin për një sherrë banal. Por për më shumë detaje dhe për të rikthyer edhe një herë ngjarjes, ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me kolegun ton në qarkun e Lezhës, Elvis Hila. Përshëndetje Elvis. Ju përshëndes. Nërtil, në fakt bëhet fjalë për një ngjarje do të ndodhur me 24 mars në superstradën Lezhë Milot në afërsi të ishull e Shëngjinit, ku fillimisht u raportua për një aksident, por pas veprimeve të thelluara hetimore në ndërtimin e prokurisë së Lezhës është arritur të zbardhet se ka patur kanosje me armë dhe tashmë jemi përballë faktit se kemi një person të arrestuar dhe dy të tjerë të shpallur në kërkim. Sipas informacioneve, personat në fjalë bashkëpunim me njëri tjetrin gjatë largimit me shpejtësi më pas janë përplasur edhe me një automjet, ndërkohë që tashmë vjen puna për shpalljen e për arrestimin e personave të cilët janë shpallur në kërkim nga ana e policisë së Lezhës, ndërkohë që sipas të dhënave të përfshirë në këtë ngjarje rezultojnë shtetasit Anteo Fizi, Kristian Gjergji, David Doda dhe Ednan Lulaj dhe gjithçka është zbardhur pra pas një serve primesh të kryera nga ana e policisë në ndërtimin e prokurisë së Lezhës, pasi vetë persona të cilët u shoqëruan në komisariatin e Lezhës nuk e pranuan të ketë patur përplasje dhe konflikt midis njëri tjetrit, por që policia kishte marrë indicje se kishte patur probleme të kësaj natyre dhe arriti të zbardhë atë çfarë kishte ndodhur pikërisht, pra kanosin me armë zjarri dhe nuk kemi të bëjmë me një aksident dhe gjithçka ka ndodhur gjatë largimit me shpejtësi të automjeteve duke sjell edhe përplasjen e makinave. Faleminderit Elvis për këtë raportim dhe këto informacione. Ishim në qarkun e Lezhës me kolegun ton Elvis Hila. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi më njëherë pas pak me të tjera zhvillime në kohë reale.